Kiara Tito po përflitet prej kohësh për një shtatzani të mundshme dhe këto lajme duke se po shijon tepër Luizi, i cili ngacmon djegësit me postimet e tij. Së fundmi ai ka publikuar një foto krah një gruaje shtatzan ku shkruan rrahjet më të ëmbla në botë. Gjatë pushimeve në Turqi, pak muaj më parë ishte vet Luizi, i cili mohoi lajmet se janë në pritje të fëmijës së tyre të parë. Kujtojmë se Luizi dhe Kiara janë kthyer në çiftin më të komentuar dhe më të pëlqyer për publikun shqiptar. Dyshja të cilët u njohën brenda Big Brother VIP 2 arritën të krijonin një lidhje dashurie, të cilën e kurorzuan në martesë gjatë spektaklit dhe vazhdon ende pas përfundimit të saj.